Gryerjet e Kirit në brigjet pranurës së Bardhajve kanë krijuar një situatë të rrezikshme. Nga momenti në moment mund të shkëputet nga ura segmenti që lidhet me rrugën kryesore të fshatit Bardhaj. Filmimet e paradrekës së të enjtes tregojnë mjaft qartë për gjendjen e rëndë që është krijuar. Mësojmë se me ndërhyrjen e prefekturës së Shkodrës, bordi rejonal i kullimit ka hedhur një sasi gurësh për të forcuar brigjet në këtë situatë emergjente. Por kërkohet një sasi shumë e madhe gurësh dhe sistemimi i tyre brenda pak orësh, pasi rritja e shpejtë e prurje bujore të Kirit do të avanconte me gryerjen e këtij segmenti dhe shkëputjen nga ura. Në këto kushte, mbërritën këtu dhe përfaqësuesit e firmave të ndërtimit, dërguar nga Bashkia e Shkodrës për të punuar në përforcimin e brigjeve të gryera. Pasi ata u njohën nga afër me gjendjen, filluan organizimin e punës me efadroma dhe mjetet e tjera. Për situatën e rrezikshme të krijuar nga gryerjet e Kirit e kura Bardhajve, TV1 Channel ka përgatitur e transmetuar disa kronika, duke filluar nga muaji gusht e deri para 5 ditëve. Por siç duket, duhet të avancojë gjendja në këtë pikë që të kujtohet për ndërhyrje. Fatkeqësisht në Shkodër, paralajmërimet që bëhen her pas here nga mediat për probleme të ndryshme nuk merren në konsiderat, vetëm kur ndodhen para faktit të kryer, si në rastin konkret, kujtohen të ndërhyjnë. Shëmbja urës së Bardhajve do të sillte një dëm të madh jo vetëm financiar, por në rradhë të parë për vështirësinë që i krijon së paku 4000 banorëve që lidhen me qytetin e Shkodrës. U duhet të bëjnë 10 km rrugë vajtje edhe ardhje nga Shkodra, duke kaluar nga ura e mesit, nëse kjo rrugë del jashtë funksioni. Nëse del jashtë funksioni, ura e Bardhajve.